Jeni kurios, publikohet fotoja që po bën xhiron e rjetit, ja si duke i grida Duma Nuse. Për te i paraqitjes dinjitoze të përcjelljes mesazheve dhe diskutimeve në panele të ndryshme, grida Duma ka marrë gjithmonë vëmendje me pamjen e saj, stilin dhe sharmin që përcjell. Mirë po për te i angazhimi televiziv dhe ati akademik, pak dim bijetën e saj personale dhe si është grida Duma, jashtë petkut serios. Së fundmi, në një fanpage në Instagram, po qarkullon një foto e saj me të dy niprit. Nuk është ky detaj që ka tërhequr vëmendjen fansave në fakt. Ndjekësit kanë vënë një tjetër detaj, fotot e saj nuse. Nëse shihni foton me vëmendje, do të shikoni prapa saj disa imazhe bardhezi që me siguri janë shkrepur ditën kur Grida dhe Ilir Shina i than po njëri tjetrit.